Presidenti i Republikës Bajram Begaj nis ditën e nesërme konsultimet me partitë politike në funksion të dekretit për datën e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Të mërkurën presidenti Begaj do të presë në takim kreun e Partisë Republikane, Partisë Bashkimit të Drejtave të Njeriut, PDU-s, LZK-s, ndërsa Tentin do të presë përfaqësues nga Partia e Lirisë. Konsultat me dy partit kryesore, Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, presidenti do t'i zhvillojë nga fillimi i javës së ardhshme.